Një sasi e madhe kokainë është kapur nga policia greke në bashkëpunim me DEA-n amerikane, ku janë përfshirë edhe disa shqiptarë. Plot 1.18 ton kokainë janë kapur në një kompleks turistik në Greqi në fshatin Bregdetar, Astakos, pranë qytetit Agrinios, që ndodhet në afërsitë të rrugës Athin-Kakavi. Siç raportojnë mediat greke, janë 8 persona të arrestuar deri tani, ndër të cilët edhe disa shqiptarë. Madje nga raportimet paraprake, thuhet se drejtuesi i grupit të trafikantëve është një shqiptar me një të kaluar të pasur kriminale në Greqi. Aktualisht, dihet se sasia e kokainës është nisur nga Shën Vincent, ishujve Karaibe, dhe kam bërritur me rrugë detare, më saktësisht me jatë, në qytetin greke ku trafikantët kishin marrë disa dhoma me qira në kompleksin turistik ku gjende dhe sasia e drogës. Nga të dhënat e para thuhet se Greqia ishte stacioni i parë i trafikantëve që më pas do ta shpërndanin kokainën në vende të ndryshme të Europës dhe të Afrikës Veriore. Kujtojmë se në shtator të vitit të kaluar u zbulua në portin e Pireut një tjetër sasi e madhe kokaine që ishte nisur nga Ekuadori, nga të cilat 137 kg kishin destinacion Durrësin. Po kështu dje policia greke ka zbuluar një bandë shqiptaro-greke që trafikonte heroinë selanik të Greqisë, duke kapur rreth 24 kg heroinë. Në prangat të policisë kanë rënë 7 persona, nga të cilët 4 shqiptarë dhe 3 grekë. Sipas policisë helene, banda furnizoi me drogë nga Shqipëria dhe e shpërndante në qytetin e Selanikut dhe në disa qytete të tjera të Greqisë Veriore.